Në pritje të vendimit të gjykatës për masën që do të merret ndaj tij, Sali Berisha thot se Edi Rama po tenton ta burgos ish kryeministrin demokrat. Kreu i rrisë me limit e krahason veten me Navalnin e Rusisë, ndërsa kreu në qeverisë me Putinin. Kërkon të arrestoj kryetarin e partisë më të madhe politike opozitare. Vladimir Putin ka zhdukur Navalnin edhe nga burgjet, nuk dihet se ku është. Pse? Se ka frikë se mos Navalni do të regjistrohet si kandidat për president. Putin, Navalnin e ka frikë edhe në burg aty ku është. Edi Rama, bëri të njëjtën gjë, nuk lejojnë kundërshtim me ligjin, regjistrimin e emrit tim si kryetar koalicioni. Pavarësisht se çfarë vendimi do të marrë gjykata ndaj tij këtë të martë, Berisha thotë se do të jetë ai që do të vazhdojë të drejtojë partinë. Në këtë situatë, Partia Demokratike do ta drejtojë Sali Berisha. Historia e arrestit të liderëve të opozitës nuk është e re. Diktaturat e kanë përsëritur dhe kjo po ndodh. Kryesia e Partisë Demokratike, kryesia e ngushtë e saj, janë organet që do të merren me drejtimin e punëve të saj, por kryetari kudo që të jetë do të përmbush detyrimet e tij. Kreu i rithemelimit përsëriti gjatë bashkëbisedimit me qytetarët në Facebook se ai nuk është kthyer për hallin e tij, por sepse beson se me mosbindje civile Rama mund të rrëzohet. Sali Berisha është rikthyer, është sot në krye të PD, Partisë Demokratike, për asnjë interes të tij personal. Absolutisht është kthyr me një qëllim, që opozita të fitojë, që Edi Rama, që vote e atyre të mos mund dhunohat më. Dhe në rast se unë nuk do kisha këtë bindje, unë nuk do investoja një ditë të vetme nga jeta ime, por unë kam bindjen më të thellë se mobilizimi ynë, se mos bindja jonë civile, e përmbys Edi Ramën në mënyrën më të sigurt.